Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt 80.000 përfitues, pensionet, kategoritë që marrin 6% shtesë. Si përfitohet nga skema e qeverisë për rritjen e masës së pensionit? Kush janë 80.000 pensionistët që marrin deri në 6% shtesë pensioni në vit? Dhe si mund të aplikohet. Zjarre dhe dyshime për korrupsion. Kontrolli i lartë i shtetit nis hetimin e tenderave për pajisjet e emergjencave. Flakët përhapen në disa zona. Basha akuza Ramës për përdorimin e helikopterve. Guvernatori Sejko optimist për rritjen e ekonomisë, por tregu i punës mbetet i plogësht. Vendet e punës për mësuesit. Emrat e 1.100 kandidatëve, lista e re. Vetingu, nuk ja del as Hajdar Matej, ish kreu i krimeve të rënda, ikën nga drejtësia. Vendimet, emrat dhe sa para marrin si kompensim tabela Agjencisë së Trajtimit të Pronave me pronarët pas vitit 1998. Ju tregoj sozinë e Enverit, rëfimi rall i ish shefit të ndërlidhjes, e përdori nga frika pas vdekjes e Mehmetit. Kush ishte Kadrit D, njeriu që zëvëndëson të hoxën gjatë udhëtimeve. Luan Pogaci tregon edhe vendosjen e kamerave që rrethuan ish blogun. Një opinion nga Blendi Kajsiu mban titullin Integrimi me Serbin nuk është integrim europian. Nga akademika Anastas Angjeli, rrugëtim në ngritje i kapitalizmit digital. Nga Petrit Vasili, bëtojt opinioni, vllai nga Kosova të thiri tradhtar, por ti je krye tradhtar. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, situata nga zjarret. Bashkimi Evropian ndihmon Shqiprin me 2 helikopter. Nga Karaburuni në Shkodër, kryeministri, aktualisht ka 13 vatra zjarri në të gjithë vendin. Opozita akuza qeverisë për keq menaxhim. Basha, dështim në përballjen me emergjencën e zjarreve. Rama përdor helikopterin e ushtrisë për udhëtimet e tij. Yuri Kim, mesazh Ramës dhe Bashës, bëni kompromis për të ardhmen e vendit. Kontrollojnë edhe një herë listat e deputetëve, jashtë kriminalët dhe të korruptuarit. Ambasadori amerikane, duam një partner. Jo një problem. Nga Skënder Minxhozi botohet opinioni ditës me titull për lexim gjatë gushtit. Nga Edison Yupi botohet opinioni ditës me titull si ta kuptosh që je komunist. Ndryshimet, presidenti Meta kthen buxhetin. Ligji rrezikon stabilitetin financiar. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Sejko. Norma bazë e interesit të mbetet e pandryshuar në nivelin 0.5%. Kolegji i posaçëm i apelimit shkarkon nga detyra ish kreun e prokurorisë së krimeve të rënda Besim Hajdar Matej, nuk justifikon pasurinë kesh. Pandemia, rriten frikshëm shifrat, 99 infektime të reja me Covid në 3.599 testime. Ishtë të përndjekurit, finansat japin dhe 2 muaj afat për 4.300 përfituesit. Ministria Finansave, çfarë ndodhë nëse nuk plotësoni në kohë dokumentacionin e kërkuar? Hapat që duhet ndjekur, ku duhet të dorëzohen certifikata dhe prokura? Agjencia Kadastrës, pronarët që duhet të paguajnë tokën, përfituesit, emrat botohen në brëndësit të gazetës Shqiptare. Gazeta Telegraf, Këshilli Komisioni Europian dhe Kontrolli i Lartë i Shtetit hapin gropat e zeza të ilaçeve të skaduara. Progres raporti Komisionit Europian për vitin 2020 e cilëson Shqiprin si më problematike për cilësin dhe sigurin e barnave për përdorim ambulator dhe spitalor. Ka mbi 2 vjetë që në Shqipri, Agjencia Kombëtare e Barnave nuk kryen asnjë analizim bari, edhepse qeveria investoj miliona për pajisjet laboratorike dhe riparimin e godinës e shkatruar nga tërmeti. Kontrolli i lartë i shtetit zbulon se nga viti 2014,
Analizat e ilaçeve janë në rënje të plot dhe spitalet janë mbushur me ilaçe të skaduara. Instat deklaron se importi produkteve farmaceutike vetëm në një muaj kapi shifrat e 34 miliard lekve. COVID-19 krijoi gjithashtu shtigje për barnat kontraband, ku një pjesë të cilave u përdorën pa rekomandimin e mjekëve, duke rritur rezistencën bakteriale, ja reagimi i ekspertëve. Një opinion nga Vangjush Saro mban titullin Kryeministri Piktor dhe Piktori Kosta Raka. Nga Red Varaku, kurthi që duhet të shmangin demokratët. Ambasadorja Yuri Kim, është koha që palët të ngrihen mbi interesat partijake, rruga përpara për marrëdhëniet Shtetet Bashkuara të Amerikës, Shqipëri. Mbrojtja dorëzohet para zjarreve. Ministra Gjashka deklaroi se 6 helikopterët që u blen 100 miliard lek do të përdoren për fikjen e zjarreve. Aktualisht vetëm një helikopter është në gjendje pune. Deutsche Welle, Shqipëria me kapacitete modeste kërkon ndihmë nga vendet e Bashkimit Evropian. Zyrtarizohet vendimi për Beketin. Mbyllet seanca e fundit e gjyqit. Beketi nga 108 milion do të marrë 118 milion euro për shkak të vonesave të pagesës. Ikën edhe 60.000 shtetas. Eurostat, Shqipëria e dyta në Europë për lejet e qëndrimit në Bashkimin Evropian për fëmijët nën 15 vjeç. Aktualitet, Basha, vendi po digjet, Rama shëtit me helikopter. Vasili, as Ramiz Elia nuk i bëri zgjedhjet si në 25 prill. Fieri në mandatin e tretë rilind bashkë me plerat. Dosje dhe histori, profesor Luan Maltezi, ngritja dhe rënja e Akademisë së Shkencave, mozaik me kujtime për profesor Alex Buda. Sokrat Plaka, jap se dështuan bisedimet me Gjermaninë. Mozaik dhe aktualitet, studimet në Spanjë, vizat dhe 5 universitetet më të mira. Gora një parajs, por mungesa e rrugës e ka kthyer në ferë. Apeli ndërkombëtar për uljen e varfërisë, rrisni pensionet. Shkodra ngrihet në protest për rritjen e çmimit të naftës. Ekatherini, Ballkani e hapur, shantazhi tre liderëve për Bashkimin Evropian. Histori, si u vendosën për herë të parë semaforët në 5 gusht 1914. Mjeku në familje, myku në lëkurë, kujdes nga plazhet dhe pishinat. Muajt e nxehtë janë 9 këshillat për të mbrojtur nga hipertensioni. 10 gjëra që nuk i dini për shalqinin janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala çelët me titullin Zjarret në vend. Bashkimi Evropian i vjen në ndihmë Shqipërisë. 2 helikopter nga Çekia dhe Holanda. Situata e zjarreve në vend, në vendin ton edhe ditën e djeshme ka qenë mjaft problematike, ku vatrat e mëdha janë përhapur dhe riaktivizuar në 2 zonat e rrezikshme në Vlorë dhe Gjirokastër. Pas thirrjes së palës shqiptare për ndihmë, mbrin 2 helikopter nga Holanda dhe Çekia, që kanë kapacitet të konsiderueshëm ujmbajtës dhe janë prodhuar enkas për shuarjen e zjarreve nga ajri. Ministri Peleshi ngre dyshimin për zjarrvënie të çuditshme në të njëjtën kohë. Kosovë, burgim deri në 10 vjet për zjarrvënie të qëllimshme. Guvernatori Gent Seiko, inflacioni i qëndrueshëm, kredia për sektorin privat në rritje. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seiko analizoi situatën e sistemit fiskal në vend dhe theksoi se Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë vendosi që norma baze interesit e kredive njëditore dhe depozitave mbetet e pandryshueshme. Shënimi i ditës nga Platon Nesturi titullohet Alternativat përballë Ramës dhe Bashës. Sanksionet Shtetet Bashkuara të Amerikës Kinë krijojnë universet paralele të teknologjisë. Stuart Edward Mann, puna e palodhur e albanologut britanik. Tokyo 2020, përfundon aventura shqiptare, më mirë se më parë, por pa asnjë medalje, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala.
Gazeta Dita, qëllet me titullin Kush e ka radhën pas Berishës? Apeli ambasadores amerikane për Ramën dhe Bashën, të rishikojnë listat në shtator. Paralajmërimi i botuar në formën e një opinioni të ambasadores amerikane në Tiranë është një shans i fundit për Lulzim Bashën të nxjerrë nga lista e deputetëve Sali Berishën dhe për ta balancuar situatën, si dhe një paralajmërim ndaj Edi Ramës të mos shkojë në koalicion me deputetët e partisë së Tom Doshit. COVID-19, rritet ndjeshëm numri të prekurve, apel për vaksinim. Zjarret e ndek kërcënim, Fieri, Vlora dhe Gjirokastra janë qarqet më të rrezikuara. Temperaturat e larta që parashikohen dhe në ditët në vijim, kërcënojnë për hapjen e vatrave të vjetra të zjarrit. Sipas Institutit të Gjeoshkencës, niveli i rrezikut nga zjarret është i lartë në pjesën më të madhe të qarqeve. Nga pajtim Bello vjen artikulli Një këndvështrim sa largë në verit është Saliu. Kandidatët, punësimet në arsim, mësuesit që garojnë tek biologjia, kimia dhe edukimi fizik. Risia, si mund të punoni në Angli me dokumente të rregullta, kompania e re, janë tituj të faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, në faqen e parë sjell titujt, jurikim shton presionin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës në shtator presin pensionimin e Berishës dhe të hidhen themelet e bashkëqeverisjes. Mesazhet e Ramës të pastrojë listat. Apeli ambasadores Kim, ngjela, të zbatojnë ligjin e dekriminalizimit për të përjashtuar Sali Berishën. Basha është me amerikanët. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit për tenderat dhe abuzimi me uniformat. Kreu i strukturës së posaçme antikorrupsion tregon si do shkohet tek zyrtarët më të lartë. Gati mbështetja edhe nga byroja kombëtare e hetimeve. 79 padi në strukturën e posaçme antikorrupsion që prej vitit 2019 për tenderat, val kallëzimesh nga bizneset. Meta merr zemër pas shtyrjes së seancës së shkarkimit. I rrezon një tjetër ligj qeverisë dhe jep sinjale për tensione në shtator. Fundi i gushtit rindez politikën, nga Asambleja e Partisë Socialiste dhe Qeveria e Re të spastrimet e Bashës në Partinë Demokratike, ja zhvillimet që priten. Nuk justifikoi pasurinë dhe dyshohet për kontakte me krimin. Kolegji apelimit shkarkon nga detyra prokurorin Hajdar Mataj. Frok Çupi, Meta, Berisha dhe shumë zyrtarë të tjerë janë sulur për të vrarë drejtësinë. A kanë nuhatur se do të goditen prej saj? Reaktivizohen vatrat e zjarrit në Gjirokastër, në Vlorë rrezikohet parku i Llogaras, ja situata në vend. Institucionet e mikrofinancës rrjepin shqiptarët, bum ankesash për mashtrime, kompanitë refuzojnë rekomandimet e Bankës Shqipërisë. Në rubrikën Komenda Analizë, nga profesori asociuar dr. Ardiani Sufi, vjen shkrimi Këndi flet rufeve në post-diktatur. Nga Bardyl Bejko, tabela sa për t'i lexuar, po kur për t'u zbatuar. Nga Pandeli Bardhi, Biblioteka e Korçës, aty ku trashëgimia kulturore bashkëton me teknologjinë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Shtetet e Bashkuara të Amerikës i japin 30 dita fat Bashës për Berishën. Juri Kim, ultimatum edhe për Edi Ramën. Largimet e VIP-ave të politikës në shtator. Kush e ka radhën pas Sali Berishës? Klani Basha në mbrojtje të Gaz Bardhit, si u braktis ish kryeministri nga Selia Blu. Struktura e posaçme antikorrupsion do të marrë në pyetje 5 nënat, kërkohen edhe financuesit. Bilancet e dëmeve të mëdha të zjarreve në jugun e Shqipërisë, nga Gjirokastra në Llogara. Incidenti i 22 tetorit 1981. Urdhrin për të hapur zjarr ndaj nëndecjes armike e ka dhënë Enver Hoxha. Gazeta Tema publikon historinë e panjohur të ndodhur në mesnatën e 21 tetorit të vitit 81, kur një nga repartet ushtarake të baterisë bregdetare të dislokuara në Gjirin e Vlorës raportuan se në ujëra teritoriale shqiptare kishte hyrë një nëndetëse.
Nga mero base, po të e të artikulli, pse shtetet e bashkuat Amerikës po paralemrojnë bojkotin e parlamentit të ri. Nga Dritan Hila, sa na kushton një zjarë vënje? Nga Kimete Berisha, Kosova përdor vetëm produkte serbe, habitën pse Bregovici këndon në Korç. Nga Skënder Minxhozi, për lexim gjatë gushtit. Antena brenda familjes, Bilushi i Metës shpjegon shprehjen e doktorit, po të më prekni mua, digjet Shqipëria, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo qelet me titullin Po plakemi. 12.200 fëmijë ikën nga Shqipëria vetëm në një vit. Shifrat e frikshme të shtektimit të shqiptarve në vendet e bashkimit Europian flasin për largim masiv, sidomos të fëmijëve që marrin leje qëndrimi për arsye familjare. Sipas Eurostat, vetëm vitin e kaluar 12.200 fëmijë nën moshën 15 vjeç ikën nga vendi ynë dhe jetën stre, kryesisht në Itali, Greqi dhe Gjermani. Po thonë lam të mirë ata që do të ishin studentët dhe profesionistët e ardhshëm. Shqipëria po plaket me ritëm tronditës. 13 vatra aktive, shuhet në Gjirokastër, vijon në Karaburun. Shqipëria nën pushtetin e zjarëve. Betej disa orëshe nga dhjetra efektiv të forcave të armatosur dhe forca zjarëfikse, të ndihmuar dhe nga helikopteri për të shuar zjarin në njësinë administrative Lungjëri, në qarkun e Gjirokastrës, ku u shënua edhe vdekja e parë nga zjarret. Raporti Qendra Wilson, perëndimi të punojë për forcimin e sovranitetit të Kosovës. Reportazh: kuzhinierët nga jugu sjellin shije të reja në bujtinat e Alpeve. Një shkrim nga Bashkim Shala. Duke investuar në personel të kualifikuar, hotelet e Valbonës po synojnë të japin një eksperiencë kulinare më të sofistikuar turistëve të huaj që zgjedhin për pushime Alpet shqiptare. Shqetësimi, qarkullon varianti Delta, rritet ndjeshëm numri i rasteve të reja. Aktualisht janë 539 pacientë aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin. Në spitalin infektiv po marrin trajtim spitalor të specializuar 23 pacientë. Në 24 orët e fundit nuk ka asnjë humbje jete me SARS-CoV-2 pozitiv. Një opinion nga Yuri Kim botohet me titullin Rruga përpara për marrëdhëniet Shtetet Bashkuara të Amerikës Shqipëri. Një koment nga Arianit Kosi, Kalashnikovi i Bregovicit. Libri nga Nduededaj në këtë rubrik botohet artikulli I pafundëm ishte oqeani, romani I shtektimit të fatit njerëzor, një vështrim mbi romanin I pafundëm ishte oqeani I shkrimtarit të mirënjohur Viktor Canosinej. Sport, Tokyo 2020, finalja e 3000 metrave me pengesa, Luisa Gega e 13-a në botë. Conference League, Laçi gati për të bërë historinë ndaj Anderlechtit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Panorama Sport, Mazreka i humbet Belgët, Duro, Laçi për mrekullin. Dëmtimi fantazistit prish planet, kurbinasit karikohen me 150.000 euro shpërblim. Trajneri Anderlechtit, Kompani, I kam studuar, luajnë si vlezër. Teuta kundër ferrit irlandez, plaku trem dursakët. Shiten të gjitha biletat, 8.000 tifoz do t'jenë sot në stadium. Klubi Dursak vendos 150.000 euro premio për kokën e Shamrokut. Abibi, shqiptari vetëm në Irland, kanë sulm të frikshëm. Testi, Dinamo bind në Korç, shkëmbi pret edhe një goditje. Mes fëshori, broja, më mbeti vetëm një peng të partizani. Rikthimet, ngo dhe mu qëndezin Tiranën, ja që ndodhë në stërvitje. Legenda Vlonjate, Kushta, jam gati të marrë drejtimin e flamurtarit. Legionare, supergoli Muçit në Champions, Uzuni fiton penalti. Në Milano, Zapata ose Vlahovic, Ciao Inter, Lukaku të Chelsea për 28 milion. Miqësoria, Milani bie mes shkelmave, për mes fushës synohen Ramsey dhe Shaqiri. Juventus, Kajo zbarkon në Torino, Ronaldo sjell Mendeshin për presion. Spanjë,
La Liga paguan kontratën e Lionel Messit, dhurat 270 milionë Barçës. Gega e 13-ta në bot, atletja, nuk ishte dita ime. Shqipëria mbyll garat në Tokyo 2020, Luiza larg pritshmërive në finale. Sot zhvillohen turi i tretë i ligës së konferencës në ndeshjet e para. Laçi Anderlecht në orën 19:00, Shamrock Rovers de Teuta në orën 21:00, Prishtina Bodo Klimt në orën 20:00. Është gjithçka që njoftohet në faqen e parë të gazetës Panorama Sport. Ne kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.